Când tu doar de șpia mă va ră. Ce-a că e fort, e? E din kush e ngjoh, këto miza që janë duke lutur. Nuk kam sëmëbë. Nuk kam sëmëbë. Se Robi duhet të vërsohet, duhet të luftoj për të dukur që jam unë këtu, që të kemë këtë fjallë. Nuk kam sëmëbë. Nuk kam sëmëbë. Nuk kam sëmëbë. Nuk kam sëmëbë. Duhet i kemë suar arë. E jole ati vetë, ja. Shka që? Zej për atë e mi. Aje, gjo, e në tharësën, bëja spotin. Ej, nuk lejohet kjo, Lali. Jo, jo, nuk lejohet për të mos hati në gjë. Është për ne, a nuk lejohet? Hejdi, vla. Hejdi, se një. Ti shë vajur. Kjo është vajur, lidja. Ti shë vajur, lo. Pas me djesë nga shpia. Njështë, dyshë, tre shpia, katra. Hejdi, viktimizohet. Hejdi, më vjen për të vjellë, thot. Lë. A të duke... A të duket e drejtë sjellja motrës time, që është Liam, ja? Jo, jo, është kjo bëja. A, lë, kjo më falë. S'kam lidhje unë më vla, që të Liam i grob. Romeo, kujdes në së folë, se janë kamerat. Shumë film i bukur, e, Juli? Ti e spion, o, spion. O, Juli, shumë film i bukur. O, spion, o, spion. E, shumë i bukur. I bërtet. Ti e Juli, të tash dje, mosumer. Shumë e bukur. Të tash dje, mosumer. Edhe ty, edhe këti tjetri, tash dje, mosumer, je spion. Je spion, zero dignitet. Zero dignitet. Nëse, jo. Loti, uj, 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 uj. Je zero dignitet. Je zero dignitet. Nuk je dignitet si burë. Je burë pa dignitet. Loti, uj, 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 uj. O, bo, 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 ato shalet. O, bo, bo, bo. Zero dignitet. Dama me këto shalet, je pak dobu. Qa di bëjma? Spion o burë, ata që... Ata që rinë deliqeni. Spiona deliqeni. Ti ka shumë të hola mërë burë. Se s'janë si ata, kam sërë zinë. Jeshtë 20 vjeshtë, jeshtë... I mungon dhe një tabako kështë që da bikë suet, diri për shtymat e cebi buzës. Kjo nuk më duke të drejtë. Ti shkon më shtë në posh, në është di katastrofë. Si me shakako, me qesh me njeshme. Katastrofë. E di pra, sa ndaj duha e ruaj atë djetën, e ruaj atë... Ti e ledzove letën. Unë e ledzova, po jo me qartësi. Në rëndësi e ledzove. Jo me qartësi, aje ledzove me zë. E ledzove me zë, aje pa dhe kamera. Aje ledzove me zë. E ledzove me zë, e digjove dhe ti. Unë thjesht e ledzove, unë nuk komentove. E ledzove, qesha, qesha, që t'i ka. Po, mos e vrit menin. Kujtes, kush e ta... Ka dhe kështu. Ka dhe kështu. Gjerje më një kronologike. Kujtes e ka kamer. Zhvillime të një pas njëshme. Dhe vetëm një dhe 4 orë. Rupi jon, rike jetë mirë o me hon. Nuk borë. Shkova, po prit të flasë o borë.